kanë dashur me hetu këta ndërkombëtarët, krimet serbe në Kosovë, po ja u kanë marrë rastet shqiptarëve. Ndërsa sa i përket asaj që nuk kanë paraqit fakte njerëzit, unë ja u them vetëm një, që është Vasfije Krasniqi që ja kanë zhduk edhe provat. As kjo s'qëndron, do të thonë ka pas fakte, kanë tentu që të hetohet rasti i saj dhe ata vetë, ata ndërkombëtarja kanë zhdukur provat. Kuptohemi drejt. Aja që unë po du me thonë... Jo veç nëse i dinë se ndoshta jeni në rrjedha ma shumë, po unë e di që do me thonë ja u kanë zhdukur provat. Aja që unë po dash me thonë, është që presioni jonë si shoqni, për mi hetu ato që ka ka ndollë në Kosovë gjatë vitit 98-99, është zero. Pse po e thëmë këto? Për që është zero, për që është zero, nuk pajtohem, se dikush ka bo presion në këtë drejtim, por nuk e kanë pasur nga dishmonin si dhe mësë politika ju. Absolutisht, me tënë ato krime që kanë ndonë në Kosovë, këtë presion ishtë dashë me kohën 500%, jo që ka që i vogël. Pse po e thëmë këto, sepse mujna me marrë me men. Veç shkojmë të marrëm një rast. Sot kohë e tim prokurinë speciale, për që ka ndonë në Gjakov, është masakra e 20-30 me rënë, a nuk kohë e tem të hapën për që ka ndonë Likoshanë në Qires.